martes. Një martes. Po një, po them martes, po them lidhje. Lidhje bashkëpunëse. Të qëndrueshme. Të qëndrueshme. Po unë mendoj që siguria që jep, domethënë besimi, mendoj që besimi është një nga gjërat më kryesore, se mendoj kur ke një besim shumë të plot nga të dy palët, mendoj që janë shumë të qetë. Se halli është që keni edhe zanatin pak të sikletshëm. Pikërisht. Domethënë kush, takime, kush nuk ju hyn, e kush nuk ju del, edhe në këtë botë domethënë që çdo gjë vlerësohet tashmë me klikime. Me klikime, me sa ka arritur, e dim ku po jetojmë, e dim me çfarë po jetojmë. Po unë mendoj që besimi është i pari, e para gjë, do me thënë, që duhet për të pasur një bashkëtesë të gjatë. Çdo çift ka ulje ngritje, çdo familje, çdo lidhje, jo çdo gjë shkon gjithmonë. I keni kaluar këto krizërat e vogla këto? Pa diskutim. Që tani i thua budalliqe? Pa diskutim. Mm-hmm. Keni kalu? Pa diskutim, shumë madje. Shumë ulje ngritje. Një lidhje ka traditat e veta. Mm-hmm. Qa tradit është keni ova? Ne kemi tradit që? Gjdo të djel është e djela familjes. Mm-hmm. Duhet pa tjetër njërë në muaj të bëjmë një uthim, qofte dhe treditor, thjesht për të shkëputur gjithashtu bashk apo me familjen. Mm-hmm. Dhe duhet bëjmë patjetër një udhtim vetëm ne të dy çift pa fëmijët, edhe pse jemi me dy fëmijë. Si e dilni apo i bëjmë? Profesi mama. Po, sigurisht.